Një grup vullnetarë serb luftojnë së bashku me separatistët prorusë në linjet e Ukrainës. Kjo është zbuluar nga e përditshme e Beogradit Nase Novine, që publikon një intervistë me liderin e luftëtarëve serb Bratislav Živković. Ne jemi të gjithë gjallë, por në këtë moment kemi 3 plagosur. Më rënd është komandanti i njësisë së obusit, i cili është në spital në pritje për të operuar në të dy këmbët të Živković, i cili refuzon të tregojë vendin ku operon grupi vullnetarëve serb, në cilin bëjmë pjesë 37 burra. Situata është shumë e paparashikueshme, shtoi ai. Në të vërtetë askush nuk mund të parashikojë evoluimin e saj, sidomos pasi nuk ka vetëm një komandant për forcat proruse. Në një vend mund të veprojnë deri në 3 ose 4 formacione të ndryshme, secili për hesap të tij, shton ai. Për Živkovićin pritet ardhje të tjera nga Serbia, edhe pse situata në terren rëndohet, sidomos në ditët e fundit pas ngjarjes me avionin malezian. Separatistët prorus nuk kanë sistemin e gjendje për të rrëzuar një avion në atë lartësi. Ne, serbët, e dim se si në të kaluarën janë përpjekur të na akuzojnë për gjërat e ngjashme, përfundon Živković.